rrim pak ke emrat, se cili nga ne thot sa emra që janë në këtë kontare, do shta pa tjetër për merit të Silvinjës, po që për cilët ne bëjmë tifozdik individual. Thoni e emrë që ju pëlqenë në këtë kontare, Sinemati. Po, asarni tani s'ke, tjetër vëtë. Asarni, në regullë, të më thëmë, po, këtë, pëse mu pëlqenë mita, ju vdes kur kap të vërë mita, qëtësojmë e në shpitrore, dhe ky nuk do më lërin baltë. Dhe e që në topi gjithmonë aty, ku në thëmë, ka një qëtësi në mbrojtje. Po, dhe, zini nga emër, se këto quna, të bëjmë i qike rojtë, të njofi publiku, të përmëndin emra, në emra. Si ka mundësi që 4 lojtarët që janë, po thuajse, më të mirë tani me komtarën, sepse është edhe për të çuditur. Cilët janë, për ty 4 lojtarët më të mirë? Asani, Bajrami, Mitaj, Aslani, nuk kanë luajtur në epokën re, si mund të shpjegohet kjo gjë? Nëse nuk është, po si s'është? Si, mund të jem përqeu mbrojtja çave, do të ishte mbrojtja dhe shumë mirë. Po mirë, po këta janë të lidhur bashkë të gjithë tani, se nuk është mbrojtja. Mbrojtja është në kulm formës dhe ai tha, po si pjeko do ishte atje do bësh. Ai ta duket sikur pastaj Asani ka qenë këtu, ka luajtur këtu. Ka bërë gola, si s'është thirrur gjithë këto vite, ishte 7 vjet thirrë do kontar. Problemi. Ne disi është puna e Asanit, më nus, kujtohet një shprehje e hershme që thoshin i bie nga Kina. Po, e bilat ne e ram nga Korea, për gjithë asë. E kishën këtu, nuk e zbuluan, vajtë në Korea zbuluan. E disha tha Asani, nuk ka nevojt të klasi asin gazetar, asin e tjetë, tha unë, po mos kështë arë Silvinjo, zdo isha akoma kontare. Kurse sot aji është bërë lojtari kërësor. E Lala më tha, mi gjësa e mori Korea jugut. Dijon, këzimo, po për goni, si ta për goni. Si ta për goni. Për goni nga detajt bukur. Ta gjë që kërvisa li ajnë. Dare, nuk kisha t'i gjurë në jërë, do më thonë. Një ero që bëj një gol t'i ashtë zakonqëm, thot që i thamë, po pëse se pasove? Që ta pasove, me tha, fusha ishe e keqe, tha. Në mirë t'a gjurë. E bëj një pas para.